Asistoj tek pyetja e kolegut. Në fakt, zoti Ilir Meta, kryetari i partisë Liris, ju zgjendur juve vitet e fundit në disa procese zgjedhore, pra ju ka vënë dispozicion partinë e tij që ju të merrnit pjesë në zgjedhje. A do e shpërblej Sali Berisha Ilir Metën me vendet të sigurta deputetësh në listat e Partisë Demokratike? Ilir Meta nuk ka nevojë për shpërblim. Ilir Meta, si që dini ju, është i konsoliduar partia e tretë politike me madhe vendit. Se cili do jetë koalicioni, por jo shpërblim, por me interes të përbashkët bilateral, do të shqyrtohet në kohrat që vinë. Berisha, nësi bërëjame me ADUSNN, kam një pyetje lidhur me debatin që është hapur së fundmi pas propozimit të kryeministrit Rama për krijimin e një shteti sovran të Urdhit Bektashi. Ju keni qenë kryeministër deri në vitin 2013. A keni pas një kërkesë nga kryegjyshata botërore ose informata të tjera për një krijimin e autoriteti shpirtëror? A ka qenë tryezën tuaj në diskutime krijimi një autoriteti të veçuar të tyre për të lartësuar kryegjyshatën botërore në Tiranë? Së pari, Sali Berisha ka një respekt të veçantë për bektashizmin shqiptar. Asnjë shqiptar s'duhet harrojë se të shqiptarësis ishin bektashi, frashërlitë e pavdekshme. Por jo vetëm kaq, në qofë se zbresim në histori, teqet ishin mësojtore, po ishin dhe fole, ishin mburoja të luftarve të Lirisë. Nga vitet 20 e sa, kur qeveria turke përzuri drejtues të sektit Bektashi pasardhës e Haxhi Bektashit, u instaluar në Shqipëri dhe shpallën kryegjyshatën botërore në Shqipëri. Mbreti i pranoj këtë gjë, por Bektashit nuk janë një urdhër i veçantë, janë urdhër apo janë sekt i besimit musliman. Ndaj tyre Enver Hoxha adaptoi qëndrimin më armiqësor pas përmirësis diktaturës. Ne kemi patur marrëdhëniet më të mira dhe jemi përpjekur brenda gjithë mundësive ligjore pas një diskriminim të kenë të gjithë hapësirat që meritojnë. Por, as kur janë vendosë kryegjyshat, as njëherë dhe nasë nuk është bërë fjalë për një shtet islamik në Shqipëri. Shqipëri është një shtet laik dhe ka unitar me një kushtetut unitare. Këte bëjnë vetëm armiqët e Shqipërisë. Këte duen vetëm armiqët e Shqipërisë. Edi Rama u bë kësaj herë ashtu siç është nxori fytyrën e vetë. Nuk kam dyshuar kur se është një armik i shqiptarve. Jo. Shpreha armik është një shprehje nga njërë vulgare. Por unë e kam thënë sa herë ai ka tradhtuar dhe ka majtë qendrim armiqësor ndaj kombit. Kurse kjo është një thikë të mërshme. Ai synoi të luaj letrën e fundit të armiqësisë fetare.
të ndasive dhe armisive ndërfetare. A i synoj të fut hund me besimin musliman për qëllime mafioze antishqiptare. Dhe u do them haptas këtu. Imaginon Edi Rama të shndroj një narkoshtet miniatur se e din që Sali Berisha me njërën pushtet për çdo lidhje me grëshër të narkoshtetit ti, një parajs për larje masive parash dhe keq përdorim ekstrem të besimtarve bektashi që janë nderë dhe krenari për shqiptarët, kudo që janë, e bëri këtë i shtyrë, si së thuet, rëndom nga Beogradi, dhe për interesat Beogradit, por Shqipëria ka qenë është dhe dombetet një shtet laik i harmonisë dhe bashkëpunimit të shkëlqyrë ndërfetar, i respektit të plot. Bektashit meritojnë pa diskutim kryegjyshatën e botës, se e kanë të fituar, po kjo s'e kupton kur shtet islamik brenda Shqipërisë. Mirë se jemi disa besimesh. Kjo nën kupton të mbjellish faren e dasive fetare. Hajde tani të krijojmë dhe një shtet sunit, një shtet ortodoks, një shtet katolik, një shtet protestant. Po këto janë gurra që pasurojnë shpirtat e shqiptarve. Por, në tërë historinë, ka patur diçka më e prore.